Një vendim gjyqësor i shtetit grek e bën të pavlefshëm arrestin ndërkombëtar të një personi i cili akuzohet për vrasjen e një ish polici në Shqipëri. Vendimi është marrë kundër të gjitha konventave ndërkombëtare në fuqi. Në 31 dhjetor të 2018-ës, në Athinë do të arrestoi dyshuari kryesor për porositjen e vrasjes së ish oficerit e lartë të policisë, Artan Cukut. Bledar Jambelli u kap në një banesë në kryeqytetin grek Athinë gjatë një bashkëpunimi të ndërsjellë edhe informacioni midis Interpol Tiranës me Interpol Athinën. Hetimet e policisë shqiptare dhe ato të prokurorisë së bashku edhe me të penduarin e kësaj çështje, Mikel Shalarin, tregonin qartazi rolin e tij në vrasjen e kryekomisarit të policisë shqiptare. Historia është e njohur për të gjithë. Gjithçka buronte nga një hakmarrje për shkak se ishte arrestuar në kohën kur Artan Cuku kryente detyrën e drejtorit të policisë së Vlorës. Arrestimi i tij u bë për llogaritë të shtetit shqiptar. Dy muaj më vonë, kërkesa për ekstradim në gjykatën e apelit në Athinë u pranua dhe Bledar Jambelli do të ekstradohej në Shqipëri. Në Greqi lejohen vetëm 24 orë pas vendimit të apelit që të bësh një rekurs në gjykatën e lartë, dhe avokati i tij kërkoi që t'i shfrytëzonte të gjitha shkallët e gjyqësorit, një drejtë që buron ligjërisht në çdo vend. Por ajo që ndodhi në gjykatën e lartë greke është një precedent i rrezikshëm për jurisprudencën e të dyja vendeve. Ultranacionalist grek me shtetësi shqiptare dhe persona publik me shtetësi shqiptare dhe komsi greke dhanë dëshminë e tyre në gjykatën e lartë, duke pretenduar se të gjithë vorjo e periodët në Shqipëri mund të paragjykohen nga gjykatat shqiptare, por nuk sollën dot asnjë rast të vetëm që ata që pretendojnë se janë vorjo e periodët në Shqipëri dënohen më shumë dhe paragjykohen si të tillë nga gjykatat shqiptare. Le të shohim vetëm pjesë të marra nga ky vendim i gjykatës së lartë greke nga një trupe kryesuar nga gjykatësja Dionisia Bizoni. Kjo deklaratë e gjykatës së lartë greke ritregon se vorjo e piri ekziston zyrtarisht për shtetin grek, dhe madje është zonë edhe e gjerë si pas tyre në Shqipëri. Rezultoi se i kërkuari ka nën shtetësi shqiptare, por është i huaj nga vorjo e piri, me origjinë nga zona e gjerë, e duke siguruar votat për zgjedhjen e vetë, baba i tij është kërcënuar nga çamot për veprimin e tij politik, ndërsa veti kërkuari, i cili deklaron origjinën e tij greke dhe voton partinë e pakicës, ka marrë pjesë disa herë në tubime politike të komunitetit grek. Si në Greqi, ashtu edhe në Shqipëri, dhe në zgjedhjet e fundit mbajtura në Shqipëri, ai së bashku me shtetasin me iniciale NT, që është nënkryetari i Unionit, mbrojti kutit me flamuj dhe shkruajti slogane në favor të komunitetit grek. Kaq mjafton për të krijuar një ide se çfarë donte të thoshte në të vërtetë vendimi i gjykatës së lartë greke, e cila duket haptazi se është e njëanshme. Të gjitha konstatimet e mësipërme lidhen kryesisht me ato që ka shprehur i padituri, i cili pretendon se akuzat penale, për të cilën i kërkohet ekstradimi, janë një mashtrim dhe lidhen me pikpamjet e tij politike dhe kombëtare, se jeta e tij në Shqipëri është në rrezik dhe se nuk do të ketë një gjykim të drejtë. Dhe ato u konfirmuan qartë dhe kategorikisht nga dëshmitarët që janë pyetur: FM, kryetari i sindikatës; NT, nën kryetari i sindikatës; KM, kryetari i minoriteteve dhe zëvendës ministri i Shqipërisë; si dhe HK, të gjithë personat e njohur të minoritetit grek në Shqipëri dhe me pjesëmarrje aktive në komunitetin grek. Në këto rrethana, dyshohet që nëse lejohet ekstradimi të akuzuarit në Shqipëri, ekziston rreziku që ai të ndiqet penalisht për një vepër të ndryshme nga ajo për të cilën kërkohet ekstradimi, që kryesisht lidhet me qëndrimet e tij politike, besimin fetar dhe kombëtar, e për rrjedhoi mund të rrezikohet jeta. Pozita e tij mund të përkeqësohet, pasi individët që janë shenjestruar zakonisht nuk marrin një gjykim të drejtë dhe të paanshëm për shkak të bindjeve të papranueshme politike nga institucionet e shtetit shqiptar. Ndërsa kjo pjesë e vendimit të gjykatës së lartë greke i vë vulën çdo gjëje. Të gjithë dëshmitarët që dolën në kraj janë persona publik me një aktivitet të dendur nacionalist të minoriteteve greke në Shqipëri. Por askush prej tyre, edhe pse deklaruan ndryshe në gjykatën e lartë greke,
nuk është prekur dhe nuk është rrezikuar ndonjëherë në Shqipëri. Gjithçka duket si e inskenuar dhe pavarësisht këtyre deklaratave, asnjë prej tyre nuk ka mbajtur përgjegjësi publike. Drejtësia greke refuzon çdo kërkesë pikërisht për këtë person, i cili ka sipas dokumentave origjinë greke. Por a është kjo thjesht një histori e veçuar dhe a është kjo një pretendim real? Gjithçka që do të vijojë në emision është një analizë se me shumë ngjas ishte gjithçka një akmari aty për rastin Kaçifas, për të cilën tensionet shkuan shumë larg dhe pikërisht në javët që do të merrej ky vendim, edhe kryetaria e minoriteteve dhe zëvendësministra e qeverisë shqiptare jep dëshmi në gjykatën e lartë greke se jo vetëm që Evorio Epiri ekziston, por që edhe Evorio Epiriotët paragjykohen në drejtësinë shqiptare, një shqetësim që nuk është ngritur kurrë prej saj në publikun shqiptar. Këta individ shkruhet tekstualisht në vendim, zakonisht nuk e marrin një gjykim të drejtë dhe të paanshëm në Shqipëri, por pa specifikuar qoftë edhe një rast të vetë. Por ndryshe nga vendimet e gjyqësorit dhe kërkesat e policisë ndaj Greqisë, në Shqipëri gjithmonë kërkesat e autoriteteve greke janë respektuar deri në fund. Ndryshim bën vetëm rasti i Kaçifas. Ora 10, Bularat Gjirokastër, dita kombëtare e Greqisë. Pakicat greke në Shqipëri kishin ardhur atë ditë për të marrë pjesë në aktivitetin që zhvillohet çdo vit edhe në Shqipëri, midis tyre edhe Konstantin Kaçifas. Policia lokale konstatoi se një person qëllonte me armë zjarri në ajër në krye të fshatit Bularat. Të shtënat vinin në drejtim të shërbimeve të policisë të thirrura për të ruajtur aktivitetin. Sipas policisë së Gjirokastrës, Konstantin Kaçifas, por sa ka parë shërbimet e policisë që po afroheshin, ka hapur zjarr me preshëri ndaj tyre, duke i rrezikuar jetën. Në komunikimin zyrtar, policia të ditë tha se nuk ishte të lënduar, por vetëm xhama të thyer të automjeteve. Policia rrethoi zonën dhe sërish Kaçifasi hapi zjarr në drejtim të tyre. Në raste të tilla, kërkohet ndërhyrja Reneas nga Tirana. Komunikimi asaj dite zyrtar ishte i thjeshtë. Në shkëmbim zjarri me Renean, Kaçifasi humbi jetën. Po atë ditë, Ministria e Jashtme greke do të deklaronte. Ngushëllime për vdekjen e homogjenit grek e papranueshme humbja jetës e një personi në çdo rrethon. Shprehim keqardhjen tonë për vdekjen e shtetasit grek. Kryeministri i vendit Edi Rama do të përgjigjej. Qinj të dashur, në vend ta quani të papranueshme humbjen e jetës së një të fandaksuri që qëlloi me pluma luftarak mbi policinë tonë, e cila bëri vetëm detyrën e saj, bashkohuni me ne në falënderimin e Zotit që asnjë jetë e pafajshme nuk humbi sot nga marrëzia ekstremiste. Atë ditë debatet ishin të nxehura. Ishte 28 tetor 2018. Tre muaj më vonë, autoritetet greke u njohën paraprakisht me ekspertizat shkencore shqiptare se Kaçifas vrau vetën. Ata ndryshuan pas këtij rasti të gjitha marrëdhëniet juridike. Ja pse në shkurt të 2019-s, gjykata e apelit në Athinë vendosi për transferimin e Jambellit si autori kryesor i vrasjes së komisar Cukut. Dhe vetëm një muaj më vonë, gjykata e lartë e hodhi poshtë atë. Histori e thjeshtë. Për autoritetet gjyqësore greke, rasti i Kaçifas është një vrasje nga policia shqiptare, dhe ata refuzojnë në rastin tjetër që një vrasës të një polici shqiptar të ekstradohet drejt Shqipërisë. Ndjekim fillin e historisë së rastit Kaçifas. Në nëntor të vitit 2019, prindrit e Kaçifas i dërguan një letër kryeministrit grek Mitsotakis, ku i kërkonin të ushtronte presion diplomatik ndaj palës shqiptare për daljen e rezultateve të vdekjes së 35-vjeçarit. Familja Kaçifas shkruan dhe në letër se djali i saj nuk ishte një ekstremist siç e paraqiste kryeministri Rama. Ata i bënin thirrje qeverisë të kthente vëmendje në këtë çështje. Sipas kësaj familjeje, Tirana zyrtare nuk e respekton minoritetin grek. Kur ata e shkruajtën këtë letër, ende nuk ishin dalë përgjigjet zyrtare të prokurorisë shqiptare. Ato dolën 4 muaj më vonë, në mars të 2020-s. Prokuroria e krimeve të rënda në atë kohë e transferoi dosjen në Gjirokastër, pasi deklaroi se kishim të bëni me një vetvrasje. Prokuroria e Gjirokastrës vendosi të mbyllë hetimet për 35-vjeçarin Kaçifas vetëm 15 muaj më vonë nga ky rast, në tetor të 2021-shit, pra 3 vjet më vonë. Një histori keq menaxhimi dhe me dy deklarata që në një moment çdo kush me qëllim të caktuar mund t'i keq përdor. Një hetim policor paraprak disa orësh që deklaron se pati një shkëmbim zjarri dhe Kaçifas mbeti i vdekur.
një ekspertizë shkencore një vit më vonë që kishte vrarë veten dhe një hetim 3 vjeçar ku gjithçka ishte e thjeshtë. Pse duhej ka gjatë? Kryeministri i vendit kishte deklaruar se kishim të bëni me një marrëzi ekstremiste dhe të gjithë shqiptarët atë ditë ishin dakord me të. Çfarë ndodhi? Në të njëjtën kohë prokuroria Gjirokastrës mbylli këto hetime, përkon edhe me hedhje në tregun mediatik të një vendimi të marrë 2 vite më parë nga gjykata e lartë greke, e cila bëri publik të gjithë vendimin e saj të zbardhur më shumë se 2 vite më vonë, ku ishin përfshirë historia absurde me Vorjo e Pirë. Si për të kujtuar se historia Kaçivasit nuk do të harrohet lehtë nga fqinjët, autoritetet greke kanë filluar të nderojnë atë njësoj si të rënët e tyre gjatë luftës italo-greke. Pra nderimi që po i bëjnë është i lartë. Ambasadorja greke në Tiranë dhe zëvendësministri jashtëm i Greqisë ishte 3 vjet më pas për një ceremoni përkujtimore në tetor 2021, ndërsa në 1 dhe 2 vjetorin e vdekjes së tij prezent kanë qenë deputet grek. Amplimeli ma e kushin dhe ke akushion. Oso ke në shumë avrizu në të të timnimi. Ndjekim rastin e fundit ku një para burgosur u gjendë bënda një fugoni policie i varur. Në të njëjtën javë të mbylljes së hetimeve të Kaçivasit, një i burgosur shqiptar u gjeti vetë varur në një fugon burgu gjatë një transporti për shërbim shëndetësor. 38-vjeçari Adem Rusi ishte i burgosur i shqiptar që u gjeti pa jetë. Sipas autoriteteve greke, ai u vetë varur në makinën e policisë, teksa po transportohej nga Spitali i Anfisës, ku ishte paraqitur për ndihmë mjekësore drejt burgut të Malandrinos. Familjarët e 38-vjeçarit pretendojnë se ai ishte vrarë. Sipas tyre, alibia e policisë greke shtehet e pabesueshme, pasi çdo kusht e di mirë se një i burgosur transportohet kurdo herë nën forca të rrepta sigurie. Para 2-3 orëve fola me vëlla. Në mënyrë jo të burgut, privatisht kështu. Pas 2 orëve më bërë telefon edhe thanë që vëlla jo të është në polici. I thashtë pëse është në spital, më falë. Thashtë pëse është putë aty? Tha për një kontrol rutin në filim, drejtori i burgut. Pasaj me tha kishë pirë klorinu, edhe gjatë të këtimin nga spitali, që u ba mirë, varë i vetën me lice këpucë. Që është e pa pranushme nuk lejohet, do me thënë shoqërimi të burgosurit asë me rip, asë me lice, asë me gjetit. I vllai i viktimës kërkon nga autoritetet shqiptare që të nisin hetimet lidhur me ngjarjen me qëllim zbardhjen e saj. 38-vjeçari Adem Rusi ishte dënuar me 20 vite burg për vrasje të kryer me mjete rrethanore në një lokal në Kozan të Greqisë. Dhe çuditërisht, vetëm 3 muaj para se të mbaronte dënimi, vrau veten, pasi kishte kaluar vite të tëra burg. E me që jemi tek ato që quhen në thonjza hakmarrje shqiptare, ndjekim edhe dy historitë e tjera të pengmarrjeve të autobusëve ku kanë patur pasagjer grek. Flamur Pisli e mori autobusin grek peng pasi kishte hipur në të rrethorës 10:30 minuta të mëngjesit në fund majin e vitit 1999. Kishte një kalashnikov dhe dy granata me siguresë të hequr që i kishte marrë nga burreli rrugës për në Selanik. Ai urdhëroi shoferin ta çonte autobusin në rajonin e policisë, ku ai akuzonte 3 persona. Një roj e sigurie, shefin e komisariatit dhe pronarin e një fabrike këpucësh ku punonte. Arsyeja ishte e thjeshtë. Vllai i tij kishte një lidhje jashtëmartësore me gruan e pronarit. Ky i fundit, jo vetëm që nuk i dha paratë rrogës për një vit, por i sajoi një akuzë nga policia lokale sikur ishte tregtar armësh dhe e futën në burg, e torturuan seksualisht dhe i shkaktuan impotencë seksuale. Ishte vetëm 24 vjeç dhe nuk e përtypi mirë historinë. Policia greke gjatë 26 orëve të pengmarrjes, pasi u njoh mirë edhe me akuzat edhe me situatën, nuk donte të kryente asnjë veprim të tënd, ai e shoqëroi drejt kapshticës për ta futur autobusin në Shqipëri. Për 26 orë me radhë, të gjithë pasagerët e autobusit u njohën me historinë e Pislit dhe në fakt nuk u ndjen asnjë moment të kërcënuar me të. Përkundrazi, u ndjen se i kishin bërë një padrejti.
Pisli kërkoi 50 milion drami në bazë të dëmeve që i kishin shkaktuar si njeri, një formë dëm shpërblimi nga autoritetet greke, të cilat ju dhanë dhe premtoi se do të lironte pengjet sa të mrinte në burrel në afërsi të shtëpisë së tij dhe t'u jepte të gjithëve kafe për shqetësimin që u kishte krijuar. Në 1999, Shqipëria ishte shumë ndryshe, kishte trazira politike dhe rajonale. Shqipëria po përballonte fluksin e emigrantëve nga Kosova. Ishte vetë në pragun e një lufte që mund zgjeroi dhe nuk mund të përballonte një situatë të tillë. Për këtë arsye, urdhëroi forcat speciale RENEA që në atë kohë quheshin repartet e organizuara speciale ROS, ta ndalin me çdo kusht atë obuzin. Grupi që u zgjodh sapo kishte marrë pjesë në një aksion së bashku me ekspertë CIA-s në Tiranë për arrestimin e disa anëtarëve të Al-Kaedës dhe ishte më i miri që policia shqiptare kishte. Operacioni shkoi keq. Një pengu vra, një tjetër u plagosi dhe u vra flamur pisli. Menaxhimi i asaj situate ishte i vështirë, i pamundur, ndaj dhe pala greke u çlirua kur e futi autobusin në Shqipëri. Po kur gjithçka përfundoi, mediat greke kryqëzuan atko Kosta Sinidisin, kryeministrin atërshëm, për shkak se qeveria e tij e kishte keq menaxhuar këtë histori. I ishte larguar përgjegjësive dhe gjithçka ja kishte ngjesur Shqipërisë, e cila e zgjidhi në mënyrën më të keqe të mundshme. Për të mbuluar gjithë historinë, kryeministri grek dha urdhër për një operacion fshesa. Emigrantët shqiptar po ktheheshin me dhjetra çdo ditë në kufi. Në fillim policia shqiptare nuk e mbajti pjesën e fajit për vrasjen e emigrantit, por i kërkoi ndjes familjes së të vrarit muaj më vonë. Pisli i vuri në dilemë të gjithë tregtarët grek që në atë kohë luanin me pagat e emigrantëve shqiptar, ose ja u vononin, ose i denonconin kur nuk donin t'ja u jepnin, ose i urrenin, por ajo që do t'i vinte vulën dhe të shpërtonte përfundimisht shqiptarët nga historitë e mosdhënieve të pagave ishte një tjetër rrëmbim autobusi, vetëm 2 muaj më vonë se Pisli, nga një shqiptar nga rrethi i Dibrës. Por ndërsa kjo histori do të vijojë në emisionin ton, vlen për t'u përmendur faktin se me rastin Pisli, të dy qeveritë dhe policitë e kishin shkelur me të dyja këmbët dhe nuk u morën gjatë me situatën. Ajo do të vinte sërish në vëmendje 15 vite më vonë, po nga vetë shqiptarët. Në 8 maj të vitit 2014, në një komision hetimor për policinë e shtetit për të ndalur largimet e shumta në radhë të policisë nga qeveria socialiste. Antarët e grupit demokrat sollën në Shqipëri një video të xhiruar aso kohë nga mediat greke. Arsyeja kryesore e kësaj videoje ishte largimi nga puna në atë kohë i ish drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Artan Tidi, i cili ishte edhe shefi i këtij operacioni. Antarët e PD-s në komision e shfaqën videon dhe i kërkuan prokurorisë shqiptare rihapjen nga e parat e hetimeve. Afërsisht, 15 vite më vonë kërkuan një rihetim bazuar vetëm në këtë video që u shfaq prej tyre në një nga sallat e kryesisë së parlamentit shqiptar. Kjo çështje trazoi sërish ujrat të cilat ishin harruar aso kohë edhe për shkak se vetë pala greke kishte rënë dakord me hetimet në Shqipëri. Edhe për ta historia e pengmarrjes së autobusit grek ishte e pamenaxhueshme lehtë nga strukturat policore për shumë arsye. Ata nuk kërkuan kurrë ndonjë hetim për te asaj që i dha pala shqiptare, nga që edhe vetë atë ditë kishin çaluar në çdo drejtim. Po ky nuk është rasti i vetëm. Shpeshherë policët grek kanë vrarë shtetas shqiptar. Dy muaj më vonë se historia e Pislit do të ndodhte një tjetër rrëmbim autobusi në Greqi. Sërish protagonist një polic i cili i shkatroi jetën një djali të ri nga Dibra dhe që jetonte në Arban të Tiranës. Kishte 9 vjet emigrant atje dhe kishte një sjellje shëmbullore. Parat i kishte në bankë dhe kishte letra të rregullta. Por grekët që kishin ndërmarrë operacionin fshesa për shkak të historisë me Pislin, do të grisnin aso kohë çdo dokument edhe të lishëm të emigrantëve shqiptar. Kjo i ndodhi dhe Arben Sufës. Policia i grisi pasaportën e rregullt, banka nuk i ia jepte më parat, ngeli në mes të rrugës. Një autobus me 50 pasagjer mori peng dhe sërish u drejtua Shqipërisë, njësoj si Pisli. Këtë radh policia shqiptare bëri gard në Kapshticë. Asnjë autobus nuk do të kalonte për çfarë do lloj arsye. Urdhri i saq ishte dal nga kryeministri asaj kohe, që nuk donte të lashe keq menaxhimi nga strukturat e tij si në rastin Pisli. Autobusi u ndal në tokën greke dhe nuk u lejua të hynte. Sufa kishte dy granata me vete dhe ndeti në autobus më shumë se 36 orë. Më pas, u vra në rrethana të paqarta brenda në autobus me një plumb në kokë. Ai nuk pozoi për asnjë media greke, thjesht rrëfeu në telefon historinë e tij se si i mohuan parat. Autobusi që udhtonte drejt Shqipërisë u kthye mbrapsht në Kapshticë.
Rrëthimi i tij nga policia u bë në igumenic. Vet Sufa u përgjum pas 36 orësh dhe u qëllua nga forcat greke. Mos harrojmë se shoqëria greke pikërisht deri në atë kohë keq trajtonte rolin e migrantit shqiptar aty dhe nuk dinte asgjë për rolin e punëdhënësve që bënin hile me pagat e punonjësve. Kjo shkaktoi zemërim tek shoqëria, në rastin Pisli edhe në rastin Sufa. Brenda 2 muajsh ata u përballën me dy histori të forta në Greqi, vetëm pse punëdhënësit grek të tyre si Makut i shmangeshin detyrimeve financiare. Pavarësisht se Pisli ishte i pari këtij lloji, Arben Sufa 2 muaj pas tij i dha fund të gjithë historive të rënda të tilla dhe askush nga punëdhënësit grek nuk guxoi më t'u mallte paratë e pagave shqiptarve, sepse rrezikonte të bëhej edhe ai qendra e kritikave të të gjithë shoqërisë helene. Por ata që e pësuan ishin 2-24 vjeçar, në 1999, njëri në maj dhe tjetri në korik. Një vran policët shqiptar dhe një policët grek. Greqia nuk kërkoi më për rastin Pisli asnjë informacion dhe në këmbim nuk i dha Shqipërisë asnjë informacion në lidhje me këtë ngjarje. Përkundrazi, keq trajtoi edhe vëllain e viktimës, i cili pak ditë pas sa ngjarje do të deklaronte për Vision Plus. Isha në punë, në fakt, dhe s'disha asgjë për këtë punë. Po, për momentin që ndodhi kjo, që isha në punë, unë për ndjosha ca muzikë të puna dhe kur ndjova që këshu këshu një njëri. Në të moment e i kanë shpijun të pronarim dhe për më drejtë, kur edhe ai kështë e morë vesë këtë punë dhe më tha këshu këshu. Po se disha se cilë kusha është ai. I kanë punë mas dite më erdi policia më kapi, më nuk disha gjonë, se më vlajim apo se kush tish kusha është. Dhe më kapi policia pas taj tërturoj, boni gjitha gjonë ati boni policia, së qa po disha ote. Unë faktikisht nuk e disha se në është vlajim, jo ta disha që më është vlajim apo dikush tjetër. Se disha se kush është. Pas taj në fund, kur e mora vesh të mbi 3 javë që më tregun fotografit e vrara, që më tregun, atëherë mora vesh që e vlej. Se atë ditë që e vran ato, së më tregun që më. Pas 3 javë që isha mrena në burkë, më tha, kur e pash fotografit atëherë, pranova që isha vlejim, se nuk e njifë shëfarë, për momentin. Planet që po shihnin në ekran i pre dhe me një avokat grek që i mbrojti dhe u shpreh se një terrorist marr një çantë me eksploziv dhe jo një çantë me ujë të pishëm kur merr peng një autobus. Ai u shpreh se klientët e tij kishin probleme mendore për atë që kishin bërë. Dhe a dini pse? Sipas avokatit grek, disa shqiptar të tjerë u kishin propozuar të vepronin kështu dhe se u kishin ofruar para për të bërë këtë rrëmbim pa armë dhe me sanduiçe. Propozimi ishte në mënyrë që policia ta kishte shumë të lehtë arrestimin e tyre dhe që të dukej se operacioni ishte i suksesshëm. Kështu të dukej hapur suksesi qeverisë dhe pasaj policisë greke. Kjo u bë për të dëshmuar se më parë qeveria Simidesit kishte probleme, ndërsa tani ja dolën ban me një sukses të plot dhe pak gjak derdhë. Në qoftë se do të kishte dëmtime dhe viktima, atëherë do të kishte probleme policia dhe shteti grek. Po me që nuk pati asnjë për burgun më të keq në Greqi. Vendimi i fundit i dhënë nga gjyqësori grek është absurd. Ajo që shqetëson më tepër është se mos ky vendim bëhet një rrugë edhe në të ardhmen. Natën e mirë dhe pa çfarë.